tashmë të shprehur edhe në rrugë nuk u morën parasysh brenda kësaj sale. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Besim Beçaj dhe përfaqësuesi i konsorciumit Çalik e Limak i vun firmat e tyre në pazarin që turqve u ajep pronsin mbi kompaninë e distribucionit dhe furnizimit me energji elektrike. Turqit që dhanë 26.3 milion euro për të bërë pronar të kësaj kompanije strategjike dhanë edhe zotime. Ekipin ombirin, eksperiencën që kemi në këtë sektor do ta bartim edhe tek populli vlla kosovar. 15 vitet e ardhshme do të investojmë 300 milion euro në këtë kompani. 3 vjetet e ardhshme asnjë punëtor nuk do t'i rrezikohet vendi i punës. Privatizimi i kësaj kompanie u premtua se do të ndikojë pozitivisht në rradhë të parë në përmirësimin me furnizim të energjisë elektrike, madje me çmimet e arsyeshme. E këtë pazar, Besim Beçaj, që përkrahkisht edhe kolegë të tjerë, tha se nuk e bëri krye në vete, por paraprakisht e mori pëlqimin e kuvendit. Ajo strategji kërkan furnizim stabil të sigurt me energji, kërkan që të ketë furnizim të përballueshëm me kosto të përballueshme për qytetarët e Republikës Kosovës. Madje sukses gjatë negocimit të kontratës u vlerësua edhe obligimi që ka kompania për të blerë energjinë elektrike nga KEKU për 20 vjetët e ardhshme. Krejt ky pazar u përshëndet edhe nga kryeministri Hashim Thaçi. Ky në mbledhjen e kabinetit që u zhvillua disa orë më vonë tha se qeveria garanton zbatimin e kësaj kontrate. Duke u shprehur zotuar për respektimin e plot në afatet kohore.